Reshet e doborës së ditëve të fundit kanë sjellë turistë të shumë në ski pistën e Dardhës, e cila nuk është më shumë se 15 km larg qytetit të Korçës. Një pjesë e vogël e atyre që frekuentojnë këtë ski piste janë familjar, të cilët vinë nga qytete të ndryshme të vendit. Vinë edhe për të falur kënaqësinë e rëshqitjeve fëmijëve të tyre të gjithë moshave. Në ski pistën e Dardhës, duke qenë e vetmja në vendin ton, vinë edhe të rinj, edhe të rritur të apasionuar pas sporteve të dimrit. Të gjithë nga një ram pranojnë se ndjen të mrekulluar me skipisën dhe kulinarin e Dardhës, por nga ana tjetër mendojnë se vendi ynë i ka të gjitha mundësit natyrore për të pasur dhe skipistat të tjera, pas si gjithë si pas tyre nuk kanë asgjë më shumë skipistat e vendeve fqinje. Aty ku në mungesë të skipistave tona janë të detyruar të kalojnë ditët të fundjavë. Kështë hera e dytë kam marrë edhe 10, në pëlqen shumë këtu dhe e kalojmë shumë bukur. A mendoni se duhet kishte edhe skipista të tjera? Mendoj që duhet kishte sepse po ta shohësh domethënë edhe këtu kam parë që ka goxhat domethënë vizitor dhe nga vetë të ndryshme. Edhe plus domethënë që edhe shërbimi këtu edhe gjitha janë shumë mirë, kështu që pse jo mos ketë edhe më shumë. Në rrethet e tjera apo në vende të tjera të Shqipërisë, a duhet ketë një skipist të ngjashëm? Sigurisht që duhet ketë, pse mos ketë, pse jo? Vini Enkas për këtë skipist? Enkas. Direkt nga Tirana, direkte për këtu. Shqipëria ka shumë vende për të bërë ski dhe nuk investojnë. Duhet pak investim i vogël. Është hera e parë, kemi ardhur me familjen, po shohim edhe fëmijët që po i ndihmojnë edhe këta djem këtu. Dhe janë shumë të kënaqur, shumë të gëzuar se hera e parë në ski dhe koha dhe moti siç e shihni edhe vet, jemi shumë të kënaqur dhe shumë të surprizuar. Shqipëria, a duhet ketë edhe skipista të tjera po, të kësaj natyre? Patjetër, pse jo, duhet ketë, sepse neve vitet e kaluara kemi qenë në Brezovic, Kolašin, Mavrov, që janë edhe larg, po edhe kosë për xhepin ton, kaq vend kaq të bukur që kemi këtu, edhe me vend prallor. Edhe mos i shfrytëzojmë të hapen edhe vende të tjera, sidomos për fëmijët tan, kur shoh fëmijët e vegjël që fillojnë të mësojnë skijat, pse jo të kemi edhe ne si gjithë bota. Kristi Dinzifi është instruktori i rëshqitjeve në skipistën e Dardhës. Ai thotë se skipista duke qenë për amatorët, tërheq më së shumti turistë që janë në fillimet e tyre, por edhe të tjerë, të cilët ndjejnë sigurinë e rëshqitjes. Edhe Dinzifi, ashtu si të tjerët, ka mendimin se Shqipëria i ka të gjitha mundësit për të pasur pista të tjera. Normale që duhet të ketë, si një sport i cili po zhvillohet sa vjene më shumë në Shqipëri, po e shkoj që ka interes të madh nga fëmijët për të zhvilluar të sport, besoj që është gjëja më e mirë që të shtohen sa më shumë skit. Dikur vetëm në Korçë ka pasur më pak se 5 skipista, 3 prej të cilave në Voskopoj, ndërsa tani vetëm një dhe ajo në Dardhë.